Puna për përmirësimin e infrastrukturës në qytetin e Elbasanit po vijon intensivisht. Kryebashkiaku Gledian Latja inspektoi ndërhyrjet në njësi numër 4, tek pusi që lahet vet. Rruga Pëllumb Isaj dhe rrugicat e tjera lidhëse mes shtëpive të lagjes, të cilat po rehabilitohen me pllaka dhe do të asfaltohen. Latja tha se investimi përfshin përmirësimin e infrastrukturës urbane, që ka të bëjë me trotuare më të gjëra, me ndryqim në çdo cep pallatesh dhe më me shumë hapësira rekreative. E mbarojmë nesër cilën, po. Fakti që kishim premtuar banorëve të lagjes, edhe ja kishim premtuar, faktikisht kjo është një lagje e vjetër, Pëllumb Isaj është një rrugicë e vjetër e pusit që dhe në pusit që lahet vet, është zona dhe realisht janë mbi 15 shtëpia. 15 familje që jetojnë edhe kishin prej kohësh, ishte kthyer një gjendje problematike në fakt rruga. Lagje e vjetër e Elbasanit me shumë probleme infrastrukturore. Sot I dham zgjidhje ashtu siç po japim shumë rrugicave të tjera të Elbasanit, po edhe sheshëve të pallateve, qendër qytetit edhe në periferi. Latja u shpreh se investimet do të vijojnë edhe në lagje të tjera, kryesisht në zonat informale. Punat vazhdojnë, nuk kemi ndërprerë asnjëherë punën në fakt, as para verës, as në verë, bashkia e Elbasanit është në punë. Shumë ishin skeptikët fakt që thoshin ja po hapin kantiere për fushat. Këto janë kantiere që nuk janë hapur për fushat. Këto janë kantiere të cilat po vazhdohet puna, mbarohet në një kohë rekord për japim zgjidhje shumë problematikave në Elbasan. Bashkia e Elbasanit ka nisur një tjetër mandat punësh, investimesh dhe shërbimesh ndaj komunitetit në zbatim të programit të zhvillimit Elbasani 2030.